Si kudo në vend, edhe kjo fundjavë do të fusi qytetarët e Durrësit në banesa, deri në orën 05 të mëngjesit të ditës së hënë. Nga mëngjesi ditës së sotme deri në orën 13, qytetarët dursak kanë nxituar që të blejnë produktet ushqimore, fruta perimet dhe gjithçka tjetër që u nevojitet për tryezat e tyre të përditshme. Supermarketet, dyqanet ushqimore, farmacitë dhe tregu i fruta perimeve kanë qenë epiqendrat kryesore të qytetarëve. Nga një vëzhgim i bërë sot nga kamera e televizionit Adrianet, duke qartë se qytetarët, dhe pse nuk kanë pasur shumë orë në dispozicion për të kryer çdo shërbim jetik, kanë respektuar distancat mes tyre. Në shumë supermarkete, vjet re, prezenca e uniformave blu, që qëndrojnë në hyrje duke garantuar rallat e mbajtura nga qytetarët. Po kështu, në tregun e fruta perimeve, qytetarët respektojnë rallat njëri pas tjetrit. Në qendër të qytetit, dhe pse koha sot ka qenë me diell, shihen shumë pak qytetarë që kalojnë orën duke pushuar. E gjithë vëmendja është përqendruar në shërbimet e përditshme për të garantuar qëndrimin në banesa për gjithë fundjavën, mënyrë e cila mbyll kështu javën e fundit të muajit mars, ndërkohë që për fat të mirë, kjo e shtunë nuk ka regjistruar asnjë rast të ri të prekurve me COVID-19 në qytetin e Durrësit. Shifra zyrtare, sipas ISHP-s, për këtë qytet vazhdon të mbetet numri 11.